Të dashur miq, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të lini komentin tuaj në video tona. Ja çfarë do të ndodhë sonte në Perputhen Prime. Ky Prime do të jetë I mbushur me surpriza dhe emocione, gjithashtu dhe një finalizim të një përputhjeje. Mbrëmjen e sotme do të ketë një përballje mes Rushes dhe Astritit për shkak të takimit 4 minutësh mes Astritit dhe Alesias, ku ndezën shumë debate. Pas disa ditësh mungesë me Vlani do të jetë sonte në Prime, ku do të ketë edhe një përballje me Efin, ku do diskutohet deklarata që me Vlani bëri gjatë Prime-it të kaluar, që ishte dorë nga njohja me Efin. Ashtu si javën e kaluar, Efi do t'jetë prekur nga sjellja dhe tërheqja e me Vlanit, edhe pse ajo shprehet se beson në sinqeritetin e ti, por nuk I pëlqen mënyra se si u tërhoq dhe e quajti frikacak. Sonte do t'jetë nata e fundit e Florianës dhe Brunos në Perputhen. Ata kanë vendosur të largohen nga programi, duke vazhduar njohjen e tyre jashtë dhe duke shënuar kështu çiftin e dytë pas bashkimit dhe Alvisës që largohen të përputhur. Ata do të surprizohen nga produksioni dhe gjithashtu edhe nga familjarët e tyre nëpërmjet videomesazheve. Opinionisti Arjan Konomi do të emocionohet deri në lot nga largimi I Brunos dhe Florianës si çift dhe thotë se janë lot gëzimi. Opinionist Prime do të jenë Olesja